ndrec një misër shembull, një zhvillim. A ke mësimet nga literatura apo nga prindi? Po, i kam kombinim, janë të dyat, edhe për literaturë edhe për printit, po edhe lexojna, po një silaj, një platacion me silaj, dhe me pas numërt mjaftushëm me bimve, preferuat me pas 80.000 dhe 100.000. Në 1.000, sepse më mjell shpesh, edhe tala më kon e hull, rendimenti është ma i lartë. Por edhe, inkuraj edhe fermerë cilët, ka në mundësi gjatë barës silajit me ble një kemikali cili ku të koret e silajit në pjesën 20 cm është përdoret një kemikali cili shumë e myt një loj bakterje. Që mytja së bakterje kërkëfare së për diamnin e saj, për momentin. Po të dorë shumë apo reflektor shumë? Po në, jo, e dëmton cilësin e silajit. E dëmton cilësin? E dëmton cilësin. Po, preparat kryesisht e... Po, natura, është? Jo, nuk e dikëm preparat, jashtë ka, përdoret në komboja, disa komboja moderne ka një lej, si më thonë, një bure, cila mushet e bëhet kombinim me ujë edhe gjatë proceset e në qonë një stërpike dhe... E kjo është bim ideale, si pas jush? Kjo bim ideale, masia e saj është ideale, nuk preferohet më konë i trash, kjo ka rast e se është i trash, por nuk preferohet më konë shumë i trash. Pi literatura dhe pi praktike. Deri ku preferohet korja? Po korja preferohet si pas e austriakve, këmë konë një shkollë bujtësore, preferohet në bi 4 cm, po tashë ka të boni një gjetje, një loj kimikalit e ullin edhe 10 cm, 10, 15, edhe me qatë farë kimikalit që dhe në shojnë gjatë procesit silajit, e mytë qatë bakterje dhe e përmisën kualitetin e silajit. Kanë shku edhe pak edhe në fitimata, me sigurit longari, që ba sa ma shumë bim, po, sa ma shumë, silajë, kryesisht platacionin për silajë dhe për kukën mjëllin me numërt madhë bimve. A ke përfil qarkullimin bimur, që ka qenë këtu vitin e? Këtu ka qenë livadhë, edhe është thybë, mundohë me qarkullimin bimur e mbojna me dy kultura, e bojnë me thekën edhe me thekën e bojnë me gjatë dimnit, e mjëllim thekënën, e kurim, e bojnë silajë faktikisht, atër mas thekënës e mjëllim e kalambashë, për kukër ose për silajë. Edhe tash, me njerës që të kurët, që ka të shkon? Lavrim, kur kryon? Lavrim, mjëllet theknes, pas mjëllet theknes, bare e silajit theknes në pranverë, mise. Sa tokë punu shme keni, si familje? Për mi 25 këtër. Oshtë prone e juvi? Jo, pjesa modhë është me qera, për trashe kemë pivabit. Oshtë qeraja kushtu shme? Po, qeraja silet e tokat mira, cilat në rritje në 250 euro, hektere. E rritë? Pa kosën, po me gjithate javlen. E rritë kosën, po prëdhëntaria e misrit si për silaj dhe se për kukër në toka në rvada është ma alarë se sa mi vata. Javlen me pagu kër është toka në rritje. Falem dhejtë shumë. Falem dhejtë për të e.